në këtë seancë që do të duhej të ishte për një qeveri të re, nuk dëgjuam ekspoze për këtë që do të duhej kinse të vinte, por më shumë e lexuam apo e dëgjuam një rekuiem për qeverinë e kaluar, një panegjerik imagjinar për kinse të bëmat e saj, dëshmitarë të së cilës janë qytetarët e Kosovës më së miri. Kanë kaluar mbi tetë muaj që jemi të bllokuar nga sjelljet arbitrare të partisë që ka fituar numrin më të madh të deputetëve dhe kemi qenë dëshmitarë të një fjalëmanie të kemi apo s'kemi vota. Andaj, sa na përket neve si Parti Demokratike e Kosovës, koha e fjalëve ka marrë fund. Koha është që ta verifikoni atë që e keni thënë gjithë kohës se keni arritur shumicën e re parlamentare. Ka mbi tetë muaj që ju kemi dëgjuar, zoti Kurti, duke thënë se konstituimi i Kuvendit është përgjegjësi e të gjithë deputetëve, ndërsa themelimi i qeverisë është përgjegjësi e jotja. Andaj, tani ju bëjmë ftesë që ta dëshmoni këtë përgjegjësi duke hedhur në votim menjëherë dhe sa më parë votimin e qeverisë që sapo e propozuat. Faleminderit!